në sy, po, balë balë Berishës? Disa herë. Cila është përgjigje që merrni? Grupit par normalisht Berisha është një aktor politik shumë i rëndësishëm dhe problemi që kemi sot në dalim nga 2005-a kur sollëm përmbysjen është që atëherë interesi politik i zotit Berisha për të bërë kryeministër përputhej me interesin e Shqipërisë për ndryshimin e të gjitha me radhë dhe të gjitha bashkë prodhuan, kurse sot problemi është që interesi i zotit Berisha dhe agjenda zotit Berisha nuk përputhet me agjendën demokratëve. Këtu fillon ju merrni pjesë në takimet që zhvillohen me mbledhjet e grupeve. A zhvillon mbledhje? Jo, unë marr pjesë në grupin parlamentar të PD-s. Në grupin parlamentar Partisë Demokratike. A zhvillon takime të shpeshta dhe të shumta njësoj si Berisha edhe Ali Bej? Ky është problemi që kemi zotin Ali Bej. Kur unë thash që sot opozita Ali Bej si kreu i grupit parlamentar. Nga njëra anë Berisha është radikal dhe largon në prag të zgjedhjeve lokale masat e elektoratit gri shumë të domosdoshme për t'i dhënë atë që duhet t'i japin Indritit dhe shumë Indritëve të tjerë që konkurrojnë në gjithë Shqipërinë, kurse Ali Bej ka qenë jo në lartësinë e dur për t'u faktorizuar në mënyrë konstruktive dhe për të mbushur këtë entek që ekziston brenda opozitës. Kjo është ndikimi i shtyrjes së gjyqit, sepse e la paqartësi juridike, la paqartësi grupin në zonë Berisha që fitoi shkallë në parë, ke të drejtë shkallë. Vetëm një moment, ti bëj një pyetje të fundit se do ta përshëndes zotin Xhaferesi, duhet të largohet, shumë pak minuta e kemi. E marrim të mirë qen. Berisha nuk qëndron në kryet Partisë Demokratike dhe largohet. Shiko, ko ofron PD-ja? Berisha unë e fash edhe një herë. Largohet sepse është zgjedhur me votën. Unë do të thoja që si për Berishën dhe për gjithë faktorët e tjerë brenda këtij konfigurimi politik që janë tek Berisha, pranë Berishës, apo me një alternativë të ndryshme nga Berisha, evidencat kanë prodhuar si me matjen në protesta në rrugë, ashtu dhe me matje elektorale që ishte me 6 mars, që deri tani është provuar që Berisha është më i fortë se faktorët e tjerë opozitarë brenda djathtës, por të gjithë bashkë nuk realizon përmbysjen. Dhe kjo evidencë nuk ka pra, më të shirë për të dhëmën. Kjo është një evidencë që nuk ka më nevoj të japim opinione e të ndërtojmë logika. Kjo e bën të domosdoshme që të afrojmë një leadership të ri, që e ka të domosdoshme të ndërtoj një platformë të konsultuar me faktorët ndërkombëtarë, dhe kjo platformë të ketë brënda të gjitha ofertat për çdo kategori shoqërore që si nga i papuni shqiptar e deri te biznesi i madh të shikojnë tek kjo platformë. Ti përfaqësuar pra dhe të shojë një alternativë. Të ndjen një sens perspektive për të ardhmen. Ktu fillon dhe mbaron gjithçka dhe unë e kam të drejtën nisur nga